jam këtu në shëtitoren që nuk e kisha parë. Përballë Millenniumit me pandin e Millenniumit. E diti që unë s'ta di emrin, gjithmonë them pandi Millenniumit. Si e kemi emrin? Lakmani. Lakmani është pandi Lakmani, unë kam shtuar pandi Millenniumit. Një jetë kam që unë po gradet shtohen e në Tushemir shtohen hotelet, restorantet dhe unë vetëm në Millennium vi. Zakonisht mua shumë njohin gjithë pandi Millenniumit. Pandi Millenniumit. Po, të ka... Ose i Tushemishtit. Ose i Tushemishtit. Ska gjë. Tani, ti ke dhënë emër Tushemishtit me këtë gjë që bëre. Një iniciativ privat e jashtëzakonshme. E po, unë jam nga të parët. Kam, i, nga të parët apo i pari? I pari, mund të themi. Jo vetëm këtu. Edhe në qytetë, në basë 97-ës, ju vetini që u shkatërua gjithë shka. Edhe me ndova që kjo mund të ishte turizmi, do me të ne e kuptova që këtu kishte perspektivë. Ti me qëfar e marë për para, pande? Në kam qëtë mësues. Mësues ke qenë? Po. A, sa mirë. Mësues i gjuhës ruse. Mësues i gjuhës ruse? E ka arruar rusishtë në për banë më? Po, jo, jo shumë mirë. Nuk di shumë mirë, tani se edhe jam shkëputur, duhet kontakt që... Kur të vinë rusë këtu, kur të vinë, se tani s'pa do më ndja vinë. Flet, kuptoash? Po, tjetë. Jo vetëm me rusët, po edhe me këta... Në këta popujt e tjerë slavë, që gjua... I kupton. Në rëshvesh, po. Kështu që nga mësu se gjusë ruse, e peqë rusisht e asduaj më mbas 90-ës dhe the... Duhet të hyrë rruga e turizmit. Turizmit. Por një rrugë e vështirë, tani, po dëgjoj një zhurmë, po bëndë një hotel tjetër ti? Jo, këtu është një investim shumë i madhë si i qeverisë shqiptare. Më, kjo atje, kjo... A, është rruga, është rruga atje. Duke u bërë rruga e re, do wow. Bëhet një unaz, që do t'i vijane e mbanë. Jo vetë u shati, po do kapi kodra, e do marë zhvillim gjithë zona. Ishte kjo pjesa këtu e fshatë, do mërë pjesa këtu, për kjo të litim, deri në Drilon, do e shqetitore. Do me thënë, basi ti bërë e gjëbërë për fatin, tani fati e erdi dhe takoj. Si? Me shëtitoren, me këtë shëtitoren, në liqen. Shqipëra i bërë të gjitha. Tani t'ka arë fati për balë, tani. Për fatin, me fati në fillim, kështu që fati në vendin. Kështu që, po punove për fatin, si që ka bërë pandi Millenniumit, do të vi fatin një ditë në derë, si që ka ardhur kjo shëtitoria, ma do mëndja është plotë, gjënë, bas ditë jo, për u i kendë, dhe kur ka levizje njëzish, këtu, që të të themja, shikoj edhe tani po vinë. Gjithë ditën vetëm lëvizin njerëz. Vetëm po lëvizin, po aty ke ty vin, pastaj ndalojnë apo vetëm lëvizin? Si ta ken? Ka që njerëzit të kënaqen. Jo, un pash që ti është plot me turist tani. Nga ishin? Po, turistë këta janë gjerman, po me turistë un punoj shumë tani. Kemi filluar me shumë grupe, un punoj gati me 10-15 agjenci. Edhe në mund mund të jenë 2-3 në një ditë, mund të jetë një në një ditë, po ditë që të mos ketë turistë, nuk ka më. Kështu që tani andaj do pësuar ti. Jo, ke bërë shumë mirë. Bëm djetë? Pse dhe kur punon në turizm, duhet bash djetë, do me thënë? Po, punoj tani, unë nuk ndodhje fizike. Që, Po, ndërkohë, pash diçka, që ti e kështë plot me njërës që punonin, do me thënë, nuk ke problem për fuqi punëtore? Ka mangësi shumë për fuqi punëtore, po, sidomos për profesionistë. Profesionistët pungaj. Jemi të tyruar t'i marim nga rrugë, apo dheri sa mësojnë, dheri sa bëhen, në shumë. Njërës që janë profesionit nuk ka. Ja, është e vështirë. Nuk. Po, ven ku? Ku ven, pande? Dhe, niki një ashtë. Kisa me madhe, i kemi ashtë. Të kërkojnë rogë, rritje rogë e parasetikin? Jo. Jo. Nuk kërkojnë rritje rogë. Nuk. Po, mirë, ne i paguajnë, si pas, ata e shikojnë, edhe si pas punës, e kuptojnë. Shumë në periudë tani, trajtojnë ndryshe. Pa. Kur ka punë. Në periudë në dimi normale që do të rritojnë. Ndryshe. Gjithsesi e gjeni një mënyrë e ikjen. Po prap, unë pash që në turizën e atyre turistëve nuk mungon të asin nga gjyra që kam gërën gjithmonë këtu. Do të gjitha ja gatuan. Hoteli është prap, ti e ke shtuar, nga një e ke bërë dy, do me thënë, sa do të anko është ti që s'ka profesionist, ti poshtohesh? Apo jo? Unë me kapacitet e jam në regullë. Po, duhet njërës, dretë me thënë, duhet shërbimi, është lepër të dëshiruar. Mund të ishte edhe më i mirë. Mendon ndonjëherë të punosh me tuaj apo e ke qefin me këtë vendasit? Jo, po me tuaj punoj. Në punë po them, të punoj, punon me tuaj? Po, punoj me tuaj. Po, të punoj me tuaj. Jo. Ja. Nuk e them dot. Sa thua dot? S'di ta bëj ai kulaçin e Pogradecit. Lëre më Koranin. Se s'di ta bëj. Është një Pogradecar ai që di, javë korçar, po jo më shumë. Ti vet nga je? Unë jam në Tushemishti, në Tushemishti. Kam lindur këtu, jo në qytet. Ke lindur këtu?
Dhe nuk ike kur që këtu, po për kundrazi na bërë ne gjithë të vim këtu. Mirë, për atë që kam bërë, domethënë, edhe unë jam pak ndihem mirë, domethënë. Të përgëzojnë ty shpesh, se nuk e di, kam përshtypjen që njerëzit ndonjëherë marrin për të mirë qenë ata që bëjnë gjëra të jashtëzakonshme. Më shumë në pozicion të vlerësuar. Të vlerësojnë. Të kanë dhënë çmime. Emra në gojë, po. Po zërë, nuk ka problem, unë nuk kam. Apo mos do thosh Berisha që s'do të asëm në gojë. Jo, Berisha nuk frekuenton, vetëm Berisha nuk frekuenton. A, nuk ka qenë asnjëherë këtu? Jo, ka qenë këtu për të drek, po jo të vitë të fleret e këshu, ja. Nuk ka fjetur asnjëherë Berisha? Se të tjere të pa për jashtim për një. Të kanë qenë të gjithë? Ka qenë Fatostano këtu? Ka qenë. Ka fjetur? Jo, për të fjetur. Jo, e pra, Astano. Dreka. Dreka. Meta? Po. Ka fjetur. Po. Me thënë e ka pëlqyer këtë vend dhe me siguri mbasi dhe flen të urojnë më shumë që çfarë vendi ke gjetur ta. Besoj se po. Po Edi Rama? Edhe Edi ka fjetur. Edhe Edi ka fjetur. Domthonë të gjithë kryeministrat e këtij vendi kanë fjetur. Kanë ndënjur, kanë ardhur, të kanë parë çfarë ke bër, po kush nga këta të ka vlerësuar më shumë apo s'ke, s'bën dallim, di se s'do të ngatrohesh. U mua më duket se Edi Rama më ka. Edi Rama më shumë. Pse? Po ka fjalë më shumë ai? Po jo, pak fjalë, po e kuptoj që me sjelljet e tij e kam kuptuar që ai e vlerëson shumë punën dhe do që patjetër ne të përmirësohemi në infrastrukturë sidomos, i ka qenë gjërat e bukura shumë. Prandaj ka bërë edhe këtë përpara, dhe me thonë të drejtën është edhe ato urat e tjera. Urat atje. Që po bën tani? Do me thënë, aji kur ka qenë në një prej erve që ka qenë këtu, ka thënë këtu për para do bëjmë një urë të tjilë? Si ka qenë? Jo, ka thënë, aji ka thënë që këtu është një vend shumë i bukur dhe është të dhurat e Zotit. Kështu që të bëjnë një gjë dhe një riu tani? Ta shi, ne kemi në dorë për timin e bajtë. Po vijen këti dhe mbaron projekti këtu. Që projekti këta ka këtu? Projekt një prallë. Prallë? Prallë e vërtet. Se janë investuar 15 milion euro dhe fillon shëtitoria, që këtu? Shëtitorja nuk po flasim për këtë në ujë, shëtitorja në tjetër. Kjo është një pjesë e shëtitorës. Po. Shëtitorja fillon që ku ndajt me rrugën e Dokanës, se mbaron deri në Drilon. A do e shëtitorja e gjitha? Në Drilon ishtë në përfundim, besoj do inaugurohet tani. Lungo Lago, do me thënë, edhe këtej. Tani një gjë nuk kuptoj, unë varka pëse s'ka këtu, varka pëse s'ka, pëse s'përdorën si mole, pëse varka si... Kjo është e metë. Po pra, të duhet të ishte plotë. Me varka, me anjet vogla turistike, se ma do më ndjali qeni është në regull, i përbalon këto. Mirë është që të mere dikush me këtë punë, këpërën, se ne nuk mund të mere me të tëra, këpërën që të... Se ju do mere dhe me kulacin, dhe me qaqaf të pasër të mileniumit, dhe me aromën e jashtë zakonshme, të një vëndi i cili nuk ka të dytë, kur vjen këtu edhe ushqen, u ku i ke ato patat ti, s'po i shof, që vi madhë kur i ushqeja këtu me gocën? U lodhën dje. E kam pushim sot. E kam pushim sot. E kam pushim patat sot. Do vi prap një ditë. Ja ku janë, ja ku janë, ja ku janë. E kuptuan që erdha. Do t'japim për të ngrënë. Mos hajro, regjistrohu tek Rutina Xhunga Dretare Televizion edhe dhuroja vetes, jepja vetes një mundësi. Një dhurat për të ardhur të mileniumi, se tani unë bëjë këshu gjithmonë ftesa e atë mileniumi shku atje, por më thonë gjithmonë, në thuj pak qmimet, sa kushton një natë të mileniumi të flesh? Një natë, një dhomë për 2 vete kushton 5.000 lek. 5.000 lek, pa. Dhe ne nuk i ndryshojmë qmimet, se janë të njëtit klientë, na vjen zorë kjo të auritim në verë. Në verë, është e njëta. Dërsa ajo dreka pasaj me koranë që du të aporësit së shme për para, ajo është, jo, sigurisht, plus është, nuk ta marrë brënda, por do me thënë, nëse do mund të hash drekën këtu, nëse do ku të duash, por jepja vetës një dhuratë të tilë, një qëndrim të mileniumi, është një prej kënajsive të jashtë zakonshme, që të falë jeta në Shqipëri, mileniumi, i pandit të mileniumit. Falem dirit. Falem dirit.